fakti që ky është një vit edhe elektoral, unë mendoj që qeveria e Shqipërisë gjithashtu ka egzageruar në kryerjen e shpenzimeve publike dhe në shkallën e përdorimit të borxhit publik të miratuar nga viti i kaluar dhe përpasoi, si thua, meqense kemi përsëri të njëjtën forcë politike që riafirmohet, rikonfirmohet në pushtet, qeveria, si thua, bën edhe zgjerimin e huamarrjes në mënyrë që të kompensoj, do thoja, ato shpenzimet e tepruara që janë realizuar gjatë gjysmës së parë të këtij viti. Dhe përpasoj, borxhi publik i vendit kalon shifrën e 80% të prodhimit të brendshëm, çka është një, mendoj, dërgon një sinjal jo të mirë tek agjentët financiar, pra tek në tregjet financiare ndërkombëtare në të cilat Shqipëria tashmë bën pjesë. Është normale që ekonomia ka gjithmonë nevojë për stimuj. Në veçanti, ekonomia e vendit tonë kishte nevojë për stimul në veçanti gjatë vitit 2020 dhe për shkak të goditjes nga tërmeti dhe nga pandemia, por justifikimi i nevojës për një stimul nuk mund të jetë asnjëherë argument për të tejkaluar shifrat e borxhit publik në nivele që janë thellësisht të paqëndrueshme, sepse ndryshimet e normat e interesit do të bëjnë që dhe ndryshimet në normat e interesit, unë mendoj që janë në ardhje, dhe Shqipëria do të jetë detyruar që të përballojë një barrë jashtëzakonisht të rëndë në pagimin e borxheve, në pagimin e shlyerjen e interesave dhe të principalëve që amortizohen në çdo vit korrent.